Kryeministri i Britanisë së Bashkuar Boris Johnson po hetohet për pushimet e tij luksoze në vitin 2019. Detajet na sjell Greta nga Kubi. Loneta, kryeministri britanik ka nisur ndajtia nisur hetimet për sa i përket pushimeve të 2019-s në Karajibe, pushime të cilat kryeministri ka treguar se ishin të financuara nga biznesmeni David Ross, një vlerë për 17.400 euro, gjithsesi lidhur me këtë situatë, menjëherë kontrollori, komisioneri parlamentar i Mbretërisë së Bashkuar për standardet ka treguar që Boris Johnson është nën hetim dhe nëse vihet re që ka pasur një shkelje të rregullave do duhet që të kërkohet një falje publike, por njëkohësisht mund të ketë sanksione të mëtejshme të cilat mund të lidhen me një pezullim të përkohshëm të kryeministrit nga parlamenti.